Kampionati ka hyrë në një rjedh interesante. Skuadrat kanë përpara objektivat e sezonit dhe presionin për të marrë maksimumin. Kuksi kërkon të ruajë ecurin pa humbje, ndërsa Partizani të hedh pas krave transferte në Gjirokastër. Skënderbeu është aty, edhe pse me pak ndryshime, ndërsa Tiranës i duhet shumë të kapërcej momentin e vështirë. Rivalitet dhe përplasje interesante, gola dhe moviol profesionale, debate dhe diskutime nga specialistë dhe protagonistë të fushës, tema e ditës dhe lidhje direkte. Të gjitha në një mbrëmje të vetme, në programin më të ndjekur sportiv, Fair Play, një emision nga gazetarja Enkelejda Zeko, sot, ora 22, në News 24.